Emrimi Ladin Popovicit na sjell në vëmendje shumë drama të shkaktuara nga ky njeri. Mishronte një urrejtje patologjike ndaj shqiptarëve, e si rrjedhoi urdhëroi shumë vrasje dhe tortura ndaj tyre, mbolli farën e urrejtjes dhe realizoi një veprimtari dendur antishqiptare. Ishte sekretar politik i Komitetit Krajnor të Partisë Komuniste Jugoslave për Kosovën edhe organizatori Partisë Komuniste Shqipërisë. Ishte këshilltari dhe mentori i Enver Hoxhës dhe përmes këtij fundit kanë inspiruar, organizuar, urdhëruar, ekzekutuar edhe ndihmuar forcat partizane në kryerjen e veprave kriminale. Popovici ishte me origjinë nga Malizi, por jetoi familjarisht në Pejë. Aty filloi shkollimin, pastaj në Prizren dhe Prishtinë. U diplomua në Fakultetin e Drejtësisë në Beograd. Për shërbimin sekret britanik, Popovici ishte i paidentifikueshëm, qarkullonte me Nofkën Alipeja. Komandanti i qetës plak Skraparit me Stanu Janiku e bëri zbulimin e identitetit të tij. Margaret Hasluk i shkruan qendrës se është për shkak të Ali Dushanovicit ose Alipejës që u nxit lufta vllavrasëse edhe konflikti civil në Shqipëri. Për ushtarakët britanik që ishin lidhur me forcat partizane shqiptare, njihej edhe si Ali Gostivari. Sipas forumit shqiptar, Miladin Popovici është dekoruar dy herë nga Tito me titullin Heroi Popujve të Jugosllavisë. Me muzeun Miladin Popovici në Pejë, emrin e tij mbajnë mjaft shkolla e rrugë tjera në Pejë e Prishtinë, edhe në Shkup gjithashtu. I shpallur si shpëtimtar e hero edhe nga Enver Hoxha, i cili deklaronte se Miladini u vra nga Tito sepse mbronte drejtat e shqiptarëve të Kosovës për vetvendosje. Po kush e vrau Miladin Popovicin? Është pyetje me ngarkesë politike e historike. Miladin Popovici me Dushan Mugoshën janë themeluesit e Partisë Komuniste Shqiptare. Është Miladini i dërguar i Titos, kryetar de facto i Partisë Shqiptare për 3 vjet, që bashkë me Mugoshën i dha ngjarjeve kryesore të luftës fatin që deshte politika jugoslave. Është po Miladini ai Cezari i Kosovës, para ardhjes në vendin tonë, dhe nga tetori 44 deri sa u vra në fillim të marsit 45. Sipas autorit Faik Smaili, atentatori që vrau Miladin Popovicin, mësues i patriot dhe martiri i Kosovës, Haki Taha, meriton një nderim të veçantë. Hakiu shkollën fillore nisi në vendlindje dhe e kreu në shkollën Kosova, në Krum të Hasit në Shqipëri. Gjimnazin e ullë të kreu në Shkodrë e në shkollën normale të Elbasanit. Në vitin 1939, ku edhe u emrua mësues në Shëna Vlash të Shqipërisë. Në vitin 41, me grupin e parë të mësuesve që erdhën në Kosovë, erdhin vendlindje dhe Haki Taha, bashkë me shokët e vetë, Hysni Zajmi, Fadil Hoxha, Gjeladin Hana, Zeki Shehu, Muharrem Gazia. Gjatë verës organizoi kurset e gjuhës për të rinjtë shqiptar, të shkolluar më parë për shkolla në gjuhën serbe. Aty edhe ngjalli ndër të rinjtë ndjenjat patriotike edhe frymën e atë dashurisë. Patriot dhe antëtar i flak, me shëndet të shkatruar edhe i zhgënjur me gjendjen dhe situatën e krijuar pas përfundimit të luftës, ku u mor vesh mashtrimi gjatë luftës dhe në konferencën e Bujanit. Në këtë rrethana e konsideronte Miladin Popovicin kreun dhe ideologun e slavo-komunistëve në Kosovë dhe fajtorin kryesor për prishjen e marrëveshjes së Mukjes. Haki Taha me gjakëtotësi të madhe kreu aktin e vrasjes politike të Miladin Popovicit. Gjatë kohë sa ishte Miladini në pozitën më të lartë politike në Kosovë, ndodhën të gjitha ato që ndodhën, masakra pothuajse në të gjitha qendrat e Kosovës, luftrat dhe gjakderdhjet në Feriza, i Gjilan e Drenicë, largimi brigatave shqiptare të Kosovës dhe i brigatave të Shqipërisë nga Kosova, për të ardhur në vend tyre brigatat serbo-malazeze dhe famkeqja brigat kriminale e Bokës që bëri kërdi në rrafshin e Dukagjinit, ploja e të rinjve të mobilizuar shqiptar dhe masakrimi tyre në rrugën për në Shkodër, Tivar, Dubrovnik e Trogir, vendosje pushtetit ushtarak në Kosovë. E politikisht Kosova qatëherë ishte tradhtuar dhe mbetur definitivisht në kuadrë të Serbisë. Haki Taha me këtë nuk mund të pajtohej kursësi, prandaj nuk i mbeti tjetër, përveç se të bënte një gest heroik, qoftë edhe duke e sakrifikuar me vedijet plot jetën e vet, edhe të tregonte me vepër atë që thoshte me gojë dhe e shkruante me penë. Me atentatin e tij heroik e flioi veten për Kosovën martire, secili si këndoi në kushtrimin e tij botuar në revistën Alternativa të Shoqatës Migjeni të Ljubljanës. Në vitin 1942, kur Kosovën e vizitoi kryeministri atëhershëm i shtetit shqiptar Mustafa Kruja,
Akitaha ishte njëri nga ta që i organizoi të rinjtë e Gjakovës që me flamurin kombëtar pa shenjat fashistet liktorit, të dilin për para dhe të kërkonin nga i që në Gjakov të hape shkolla normale e jo ajo tregtare, si kishte vendosur qeveria e ti. E pas kësaj vizitet kryeministrit Kruja, pran institutit tregtar në Gjakov u hape dhe dega e shkollës normale me drejtor Zekeri Erexhën. Mirpo, Akitaha edhe atëherë shëndetlik, si shpejti u smurën dhe mbeti i shtrirë në shtratë, po thuaj derin ditën kur mori rrugën për në Prishtinë, ku edhe gjeti vdekjen në mars të vitit 45. Akitaha e vrau Miladin Popovicin dhe mirja bëri, sepse ishte armik i Shqipërisë dhe shqiptarëve, me siguri që duhet ta ketë një shtatore mes Prishtinës, në shenjë derini. Në veprimtarinë e tij antishqiptare, Popovici bashkëpunoi edhe me Dushan Mugoshën, edhe ky nga Malizi. Në gushtin e vitit 41, pas arrestimit Miladin Popovicit dhe kërkesë së Fadil Hoxhës, me vendim të Komitetit Qendror të Partisë Komuniste Jugosllave, u udhëton drejt Shqipërisë, Mugosha me Fadili, kaluan nga Prizreni në Shkodër. Qendrimi i tyre i parë zgjati 10 ditë. Në Shkodër Dushani e Fadili qëndruan në shtëpinë e Ismet Shakirit, antar i grupit komunist të Shkodrës. Në tetor të vitit 41, përfaqësuesit e Komitetit Rajonal të Partisë Komuniste Jugosllave në Kosovë, Boro Bik Bukmirovic, Dushan Mugosha, Pavle Jovjevic dhe Ali Shukria u takuan me delegacionin komunist shqiptar të përbërë nga Koçotashko, Gjevde Doda dhe Elham Inimani në Vitomiric pran Pejës. Më 8 nëntor 41, në ndrejtimin e Popovicit dhe Mugoshës, u krijua Partia Komuniste e Shqipërisë. Me rekomandimin e tyre në krye të kësaj partie u vendosen Enver Hoxha. Pas prishjes së një anshme të marrëveshjes smukjes dhe vendimeve të marra në konferencën e Labinotit, u shpall lufta e armatosur kundër ballit kombëtar. Në krye të kësaj ishte brigada e parë sulmuese, komanduar nga Mehmet Shehu, dhe zvendës komisar Mugoshën me Novkën Sali Murati, duke qenë hije e vërtet e komandës së brigadës. Mugosha u largua nga Shqipëria më 12 prill 44. Gjatë qëndrimit pranë drejtuesve komunist shqiptar, Mugosha u udhëzonte partizanët që të pushkatonin pa gjyqë kundërshtarët politik. Në sesionin e jashtëzakonshëm të Këshillit Antifashist të Çlirimit Nacional të Serbisë, më 6 prill 45, Dushan Mugosha ishte së bashku me Jovan Veselinovićin dhe Mehmet Hoxhën, ndër drejtuesit më me ndikim në vendimin për aneksimin e Vojvodinës dhe të Kosovës nga Serbia. Nga viti 56 deri në 65, Mugosha ishte sekretari i Komitetit Rajonal të Partisë Komuniste Jugosllave për Kosovën. Më 4 prill 60 u emërua në postin e kryetarit të kuvendit të Krahinës Socialiste Autonome të Kosovës. Krimet e Mugoshës dhe Popovicit ndaj shqiptarëve janë të shumta dhe ende të pasbardhura. Faleminderit.